Të nderuar teleshikues, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi Krishter Ortodoks. Jemi në datën 29 qershor dhe kjo ditë është një ditë e kremte për ne Krishterë Ortodoks, sepse në këtë datë kujtohen dy protokorifejt ose dy të parët e apostullëve, Shën Petro dhe Shën Pavli, dhe në datën 30 të qershorit kujtohen të gjithë apostullët bashkë. Kështu që në këtë emision së bashku do të flasim për dy personalitetet kaq të mëdha, të apostull Petros dhe apostull Pavlit. Por le të fillojmë me apostull Petron. Apostull Petro, entuziast dhe i vrushëm, ishte i pari që njohu dhe pohoi si birën e Perëndis Isuin. Këtë ne e thotë Ungjilli sipas Mateut, por Jesui ku erdhi në krainën e Cesaris të Filipit e pyeti dishepujt e vet: "Kush thon njerëzit se jam unë, biri njeriu?" Dhe ata i thanë: "Disa Johan Pagzori, të tjerët Ilia dhe tjerët Jeremia, ose një nga profetët." A ju tha atyre: "Po ju kushtoni se jam unë?" Dhe Simon Petro, duke u përgjigjë, tha: "Ti e Krishti, biri i Perëndisë gjallë." Dhe Isui, duke u përgjigjë, tha: "I lumur jetë ti, Simon, biri Jonas, sepse këtë nuk ta zbuloj as mishi, as gjaku, por ati im që është në qiej, dhe unë po them gjithashtu se ti e Pjetër, gur, dhe mbi këtë shkëmb do ndërtoj kishën time dhe dyert e ferit nuk do të mundin atë. Dhe unë do t'jap çelësat e mbretërisë së qieve. Shtë kesh lidhur mbi tokë do të jetë lidhur në qiejt, e shtë kesh zgjidhur në tokë do të jetë e zgjidhur në qiejt." Pra, peshkatari i pashkollës Simon nuk ishte arritur në këtë njohje hyjnore për Jesuin përmes gjuarësisë apo mençurisë së tij të lindur, por ati ishte zbuluar në mënyrë të përmbinatyrshme nga Perëndiat, që heton veshka dhe zemra, do me thënë, mendime dhe ndjenjat e njerëzve. A ti Perëndi e kishte daluar apostull Petrun nga të tjerët, nga tjerë apostull dhe dishepuj, sepse a i besonte dhe deshte më shumë nga tjerët apostull Isuin, birën e Perëndis. Prandaj dhe biri i Perëndis që është një me atin Perëndi për Perëndie, kishte diçka të rëndësishme të veçanë për të thënë apostull Petrus: "Unë po them gjithashtu se ti je Petro gur dhe mbi këtë shkëmb unë do ndërtoj kishën time dhe dyert e ferit nuk do ta mundin atë." Por le të ndalemi te ky varg që gjendet tek Ungjilli sipas Mateut, sepse të gjithë e dim se rreth këtij vargu ka patur shumë debat, pothuajse nga çdo varg tjetër i Ungjillit. Kjo pjesë siç dihet pati interpretime të ndryshme nga tre rryma të mëdha të krishterimit. Kisha e Romës thotë se me këto fjalë që Krishti i drejtua apostull Petros, i caktoi atij një rol të posaçëm të përfaqësimit të tij në mbar kishën e krishterë, pra mbar kishën apostolike, duke e cilësuar sigur themelor të saj, dhe meqense kisha e Romës është themeluar nga apostull Petro, i cili ka qenë në Romë dhe aty është martirizuar, këtë rol parsor apostolik duhet që dhe ajo ta ketë mbi kishën katolike apostolike. Në këtë interpretim të papranuar nga krishterimi në lindje, është mbështetur kisha romano-katolike duke ngritur atë dogmën e primatit papal, që papa është mbi të gjithë episkopët e tjerë që përfaqësojnë kishat lokale në gjithë botë. Por kisha protestante shprehet kryesisht me argumenta të ndryshme kundër këtij interpretimi të tillë të kishës romano-katolike. Disa teologë të tyre madje insistojnë se apostull Petro nuk ka qenë fare në Rom, thonë ata, dhe kisha Romës është organizuar prej apostull Pavlit. Por çfarë thot kisha ortodokse? Dhe si interpreton kisha ortodokse këtë fjalë që Krishti i tha direkt apostull Petrus? Pra, që ti je gur dhe mbi këtë shkëmb unë do ndërtoj kishën time. Emri i apostull Petros, i vënë nga Krishti, do thot gur, dhe pa tjetër, Krishti tha që mbi këtë shkëmb unë do ndërtoj kishën time. Por, si që interpretohet nga etrit e kishës ortodokse, Zoti Krisht këtë nuk e tha në mënyrë personale apostull Petros. Pra, kisha nuk është ndërtuar mbi apostull Petron, por mbi shkëmbin. Dhe kush është shkëmbi? Shkëmbi është Isu Krishti, sepse në dhjatën e vjetër duhet dim që Perëndia quhet shkëmb, Perëndia është shkëmbi im. Dhe Krishti që është bir i Perëndis, Perëndi pre Perëndie, pa tjetër që është shkëmbi. Pra, kisha është ngritur mbi shkëmbin, mbi Isu Krishtin, por
edhe mbi apostull Petrun si një gur në të gjithë ata gurët që përbëjnë atë themelin e kishës. Ku guri i qoshes është Isu Krishti. Prandaj, shikoni çfarë thot apostull Pavli, asnjë nuk mund të vërë themel tjetër, veç ati që është vendosur i cili është Isu Krishti. Pra, themeli ku është ndërtuar kisha është Isu Krishti. Ky është të shkëmbi. Fraza Mateun mbi këtë shkëmb do ndërtoj kishën time duhet kuptuar ashtu siç e pranon edhe Shën Johan Gojarti. Shikoni çfarë thot ky shenjtor i shekullit të 4, një nga teologët dhe mësuesit ekumenik të kishës sonë, fjalët thot i referohen pohimit të Pietrit për Isu Krishtin, pra që ti je Krishti, biri i Perëndisë së gjallë. Kjo përbën pohimin themelor dogmatik të kishës apostolike. Petroja është një gur i par i vendosur mbi shkëmbin Krishtin. Pra të dashur Isu Krishtin duhet ta mirë interpretojmë ungjillin dhe fjalët e Krishtit, sepse siç thotë dikush, ungjilli nuk gabon, por interpretimi i tij mund të sjellë gabime. Pra, ndryshimi që kemi ne me kishën romano-katolike është se teologët e kishës romano-katolike e kanë interpretuar keq të fjalë të Krishtit, duke e dhënë apostull Petru një atribut që ai nuk e ka dhe nuk mund ta ketë, sepse kisha nuk është ndërtuar mbi apostull Petrun, por është ndërtuar mbi Krishtin që është shkëmbi. Por dhe Petro është një gur i themelit të kishës, një gur që vjen mbas Isu Krishtit që është guri i qoshes. Vetë apostull Petro nuk tha asnjëherë për veten e tij se ai është themeli i kishës apostolike. Përkundrazi, dyherë ai referohet Krishtit si gur dhe thot për Isuin këto fjalë: "Ky është guri që ndërtuesit odhën poshtë do bë guri i qoshes." Po ashtu në letrën e tij të dytë thot, duke u afruar atij si të guri i gjallë, i flakur nga njerëzit, por i zgjedhur dhe i çmuar para Perëndis, dhe ju si gur të gjallë ndërtoheni për të qenë një shtëpi frymore, një priftëri e shenjtë për të afruar flime frymore që i pëlqen Perëndis me anë të Isu Krishtit, sepse në shkrime lexohet: "Ja, un po vë një në Sion një gur çipi, të zgjedhur, dhe ai që beson në të nuk do të turprohet as pak, sepse për ju që besoni ai është i çmuar, po për ata të pabindurit, guri që u hodh më njan nga ndërtuesit u bë guri i qoshes, gur pengese dhe shkëmb skandali që i bën të rrëzohen." Pra këto janë fjalët e apostull Petrut. Apostull Petru ishte shumë i qartë për rolin e tij brenda kishës katolike apostolike ortodokse. Ai asnjëherë nuk e quante veten themelin e kishës ose mbi të është ndërtuar kisha, ashtu siç pretendon kisha romano-katolike dhe siç është dhe dogma e primatit papal. Po kështu dhe fraza tjetër e Mateu që i drejtohet po apostull Petrus, ty të jap qelsat e parajsës, atë që do të lidhësh mbi dhe do të jetë e lidhur në qiell, në fakt nuk është vetëm për apostull Petru. U referohet të gjithë apostullëve që u pyetën në emër të tyre dhe në emër të tyre u përgjigj apostull Petru. Më vonë vetë Zoti Jezu Krishti i ngjallur shfaqet të gjithë apostullit, pra të dielën në mbrëmje, dhe një të njëjtin autoritet si apostull Petrus. Shikoni çfarë na thot ungjilli. Pastaj Isu ju tha atyre përsëri: "Paqja me ju. Ashtu si më ka dërguar mua Ati, ashtu po ju dërgoj ju." Dhe si tha këto fjalë, u kati mbi ta dhe tha: "Merrni frymën e shenjtë. Kujt do t'ia falni mëkatet, do t'jetë falur. Kujt do t'ia mbani, do t'jetë mbajtur." Pra, me këtë shfaqje ngjallëzore të Zotit Krisht, Zoti ju jep apostullëve të njëjtin autoritet, të njëjtin shërbim apostolik misteror që i dha dhe apostull Petrus, pra jep qelsat e mbretërisë, do me thënë administrimin e hirit të shpirti shenjë në përmjet mistereve të kishës apostolike, të cilët janë vendosur për shpëtimin e njerëzve që besojnë në Perëndin me anë të Isu Krishtit. Kjo të regohet se apostullit ishin të barabart në funksionet e tyre dhe apostull Petru nuk ishte diçka që nuk e kishin të tjerët, por a ishte i pari midis të barabardhe dhe mi gjitha apostujt ishte vetë Krishti, edhe si Perëndi, edhe si njeri. Po pavarësisht se apostull Petru underua me këtë nder si primos inter pares, i pari midis të barabardhe, dhe gëzonte një pozit disi të veçan në grupin e 12 apostujve, si që kemi dhe për apostull Jakovin dhe për apostull Joanin, të cilët ishin rreth i ngushtë i nxënësve të apostullëve dhe Krishti ju besoi atyre shumë nga misteret e vetes së tij, siç kemi shpërfytyrimin në malin Tabor, ose siç kemi ngjalljen e bijës së Jairit, ose siç kemi edhe lutjen e tij në kopshin e Getsemanisë.
Prap, Apostull Petro, si shna të regohet në ungjil, ishte një tip me lëvizje të shpeshta, të forta dhe egoiste, që e qoj dhe në gabime dhe në mojim të Zotit. Kur u friksua nga, nga dalgët, pra, kur Krishti u shfajt e apostull që ishin në mes të, të liqenit, duke ecur mbi liqen me këmb, ashtu si që është njeri unë tokë, atëre apostull Petro, shumë i guxishëm, shumë i drejt për drejt, i thot Krishti, në qofë se ti më thuaj të vidhë unë të këtyre, dhe Krishti thot eja. Dhe dim që apostull Petro zbriti nga barka dhe qëndroj mbi uj me këmb, pa u zhytur. Por, në momentin që a i shkëput shikimin nga Krishti dhe i drejton të kuj dhe të dalgët, fillon të zhytet dhe të bërtas, ndimon, ndimon. Prandaj dhe Krishti e kapi prej dore e qërtoj duke thënë besë pak, përse u friksove, pra këtu të regojmë një karakter, si të them, të pandryshushëm të apostull Petrus, pra vërtet a i kishte besim, por kishte edhe dyshime. Ma di njerë, Zoti e quajti Satana, sepse a i kërkon të ndalon të Zotin që të moshkon të Jeruzalem për të kryzuar, dhe Zoti i tha, shporu për me Satana, ti e skandal për mua, se nuk e ndërmën punët e Perëndis, por punët e njerëzve. Këto fjalë të Krishtit duhet të kuptojmë jo se apostull Petro ishte Satani, por që në atë moment djalli po e përdorte apostullin për të devijuar vullnetin e Perëndis që Krishti duhet të kryqëzoi në Jeruzalem. Prandaj, dhe çdo besimtar nuk duhet të mbështetet në arsyetimet njerëzore që shpesh janë frymëzime nga djalli. Duhet të dashur më Krishtin se brenda nesh ne kemi tre mendime, një është i Zotit, një është i yni, një është i djallit. Por Zoti pranon vetëm atë që është e tija. Prandaj, dhe mendimi ynë duhet t'i nështrojë vullnetit të Zotit dhe mendimin e djallit duhet t'ja largojmë. Por shpesher ne gënjemi duke pasur mendimin ton egoist dhe po ashtu dhe kemi mendimin e djallit duke menduar se ky është dhe mendimi Zotit. Prandaj, duhet mendimet tona, dëshirat tona, veprimet tona t'i përputhim me mendimet, fjalët dhe veprat e Krishtit të cilat na jepen në ungjill. Gjithashtu, apostull Petro, natën kur arestoi Zoti Krisht, shpreh tër pasionin dashurisë dhe devocionit e tij për Krishtin, duke thënë, edhe sikur të gjithë të tjerët të braktisin, unë kur nuk do të braktis, duke u përbetuar edhe me vdekjen. Por çfarë i tha Zoti? Unë po të them, në të vërtetë se sot pikërisht këtë natë, para se gjeli të këndoj dy herë, ti do të më mohosh tre herë. Por ai duke ngulur këmë më tepër thoshte, edhe sikur duhet të vdes me ty, nuk do të mohoj kur. Por, Pietri në Gjetsemani kërkon të organizoj edhe një rezistencë për të mbrojtur Zotin dhe pret me thik veshin e Malkos, shërbëtorit të kryepriftit, por përsëri po vepron të gabim, po dilte kundër vullnetit hynor, atëherë Jesui e ndaloj dhe i tha, kthej shpatën në vendin e vetë, sepse ata që rrokën shpatën, prej shpatës do të desin. A kujton ti vallë se unë nuk mund të lutem ati tim dhe të më dërgoj më shumë se 12 legjone ëngjësh, por atëre si do të përmbushen shkrimet si pas të cilëve duhet të ndodhë kështu? Pra, apostull Petro po vepronte nga dashuria egoiste dhe jo nga një dashuri e vërtet, pa pasion, që është e frymëzuar nga iri dhe si pas vullnetit të Perëndis. Kështu që, shkëm që apostull Petro ishte duke mësuar nga Krishti dhe ishte duke u korrigjuar nga Krishti, ai nuk ishte njeri i pa gabushëm. Për fat keq, ai nuk është asnjëriu i parë, asnjëriu i fundit që e ngatron ngacmimin e adrenalinës njerëzore me fuqinë hyjnore ose pra duke menduar se çfarë ne bëjmë njerëzit nga dashuria jonë që shpesh instinktive, biologjike, po jo hyjnore, është e përqyer tek Perëndia. Pra duhet të bëjmë kujdes. Jo thjesht të ulliqemi nga instinktet dhe dëshira njerëzore edhe për të bërë mirë, por duhet të frymëzohemi si pas hirit. Shikojmë që për një kohë të shkurtër, apostull Petro që ishte guximtar, pasi nxori dhe shpatën dhe prëu veshin e shërbëtorit të kryepriftit, gjen veten të zënë ngushtë madje përpara një shërbëtore, dhe ai e mohon Krishtin. Petro e mohoi Zotin tre herë dhe tha se nuk e njihte fare, kështu vërtetoi dhe me be, por pa u shtrënguar nga asnjëri. Vetëm se një shërbëtore e rethëm e friksoi të thoshte se nuk e njihte Jesuin ashtu si thot dhe ungjilli. Por ai nisi të mallkohej dhe të betohet, unë nuk e njoh atë njeri për cilën po fliste. Pra shikojmë këtu se ku e çoi apostull Petron
ajo egoizmi, ajo thjesht dashuri për Krishtin, por që nuk ishte e mbështetur plotësisht në, në hirin, por thjesht në veprimet e tia. Me njerë, ndërsa i ende po fliste, këndoj gjeli, dhe Zoti u kthye dhe shikoj Petron duke i kujtuar fjalët që i kishte thënë Zoti. Para se këndoj gjeli, ti do të më mohosh tre herë. Atëherë doli jashtë dhe qau me hidhërim. Shpirti shenjë që frëmëzoi ungjillorët për të shkruar ungjillin kujdeset në mënyrë të veçantë të përshkruaj të gjithë rënien e apostull Petros, që të krishterët përmes shekujve nuk duhet të harrojnë se rrëzimi mbetet një mundësi reale për secilin prej atyre, për secilin prej nesh. Pavarësisht pozitës dhe gradës që mund kemi në hierarki, prandaj dhe apostull Pavli, një tjetër mëkatar i kthyer, shkruan te Korintasit. Prandaj ai që mendon që qëndron në këmbë, le të shoh se mos bjerë. Së dytit, krishterët gjithashtu të mësojnë nga historia e rënjes dhe ngritjes së apostull Petrus se aq kohë sa ata jetojnë në këtë botë, pendimi dhe kthimi janë gjithmonë një mundësi reale. Dhe Zoti na pret na të na falë me shumë dashamirësi për mohimet që i bëjmë atij nga dobësia e natyrës së rënë njerëzore. Nga kjo pikpamje, pendimi i Simon Petrus është për t'ju kundërvën dëshpërimit të Judës që mohoi Zotin dhe nga egoizmi, a i shkoj dhe vari vetën dhe shkoj në humbje të prieshme. Pendimi apostull Petru na tregon nevojën e pendimit deri në frymarrën e fundit. Kur nuk është vonë të kthehemi tek Perëndia, në përgjigje të thirrjes prej hirit të tij dhe në çastin e fundit, ashtu siç tha dhe kusaj në kryq, kur ishte duke u bashkëkryqëzuar me Krishtin, kujtom o Zot kur të vish në mbretërinë tënde. Ungjilli sipas Lukajt i jep përshkrim më pikant këtij kthimi të apostull Petrus. Dhe Zoti u kthye dhe vështroi Petro. Atëre Petro doli për jashtë dhe qau hidhur. Tradita në thotë se apostull Petrus sa që këndon të gjeli shpërthente në lot, duke kujtuar mohimin e ti, por dhe fjalën plot dashurit të Zotit. Mbas mohimit, ai u bashkua me nxënësit e tjerë të mbyllur nga Afrika Judene. Ai kuptoi në ato ditë të hidhura se bindja e tepruar në vetvete dhe krenaria e ulin njeriu, e ulin poshtë dhe largojnë nga hiri Perëndis, pa cilën nuk mund bëhet asgjë, ashtu si dhe Zoti tha, pa mua nuk bëni dot asgjë. Kur gratë mirëprurëse shkuan te varri dhe pan ëngjëllin që ishte ulur në të djathtë të veshur me të bardha dhe mbetën të trembura, kur ëngjëlli i tha atyre, mos u trembi, ju kërkoni Jesuin, Nazareasin, që ka qenë kryzuar, ai u ngjall, nuk kështu. Ja vendi ku e kishin vënë, po shkoni dhe i thoni dishepujve të tij dhe Petros, sa ai po ju pret në Galile. Atje do ta shihni se ju pati thënë. Shikojmë se ëngjëlli urdhëroi gratë mirëprurëse të lajmërojnë nxënësit dhe në mënyrë të veçantë apostull Petron. Kjo është një dëshmi se Zoti e kishte pranuar pendimin e tij dhe kishte falur. Kur Maria Magdalena shkoi te varri dhe pa gurin të hequr nga varri, atëherë rendi te Simon Petro dhe dishepulli tjetër, që është ungjillori Joan, dhe tha atyre e kanë hequr Jesuin nga varri dhe nuk din se ku e ka vënë. Atëherë Petro dhe dishepulli tjetër dolën jashtë dhe nisën për te varri. Dalja apostull Petrus nga vendi ku ishte mbyllur nga frika bashkë me nxënësit e tjerë është dalje nga frika që ka rënë te egoizmi. Është një dalje që vjen nga një pendim i vërtet ose dashuria e përulur që e buxim për pohuar besimin pa frikë dhe që t'i afrosh Zotit me kurajo. Ungjilli na thotë se apostull Petro pa besoi se Krishti u ngjall. Petro ishte bashkë me tjerë kur Zoti u shfaq të gjithë apostullëve, siç na thotë dhe ungjillori Joan. Dhe në shfaqjen e tretë tek nxënësit, Zoti e pyeti tre herë, a më do më shumë se këtë? Sigurisht apostull Petro kuptoi se pyetja u bë tre herë sepse ishte i njëjtë me mohimin e tij. Në këtë çast, Petro i penduar nuk i besoi më vetes, por mbështetet plotësisht në njohjen e Zotit për zemrën, duke i thënë: O Zot, ti di çdo gjë. Ti e di se unë të dua. Ktu përsëri na del një mësim. Nëse kemi mohuar Zotin, ne duhet ta apojmë aty ku e kemi mohuar, do me thëmë për para njerëzve, ashtu si bëri dhe apostull Petro. Pyetja që Krishti i bëri apostull Petros, na i bën të gjithë ne, a më do? Çdo gjë në jetën e krishterë vërbitet rreth kësaj pyetje, dhe ne duhet i përgjimi si apostulli i Zotit, ti di të gjitha gjërat, ti di se unë të dua, Zot. Nuk mund të pres asgjë nga vetja ime, për çdo gjë mbështetem në hirin tënd. Dhe për këtë, në kam mësuar edhe rënja dhe ngritja e apostull Petrus.
Në këtë pjesë të ungjillit, Zoti paraqit një ofertë të veçantë për apostull Petrin, duke thënë, a më do më shumë se këta? Do me thënë, e vuri përsëri si të pari midis të barabartëve, dhe kjo dashuri e vërtet dhe sinqertë konsiston në shërbimin e përulur, që i tha Zoti apostull Petrus, ushqej qingjat e mi, ruaj delet e mia. Autoriteti sipas hierarkisë të kishës apostolike kërkon të shpret me dashuri dhe shërbim të përulur për më të voglin, për qingjat, do me thënë besimtarët më thjesht, në të kundërtën është një autoritet armisor dhe shkon kundër qëllimit të Zotit tonë. Të gjitha ata që kërkojnë autoritet brenda kishës dhe vënden deri në kishë duhet të gjykohen me fjalët që Zoti tha apostull Petrus, a më do më shumë se këta? Pra nuk mund ta marrësh një autoritet për karrierë, por në qofse ti e do Zotin më shumë se tjerët, po Zoti ty do të japi një hir të veçantë dhe një autoritet në kishë jo të sundosh, po ta jep që ti të shërbesh, të ushqesh qingjat dhe të ruash delet e Perëndisë. Këtë detyrë kanë episkopët prifterin në kishën tonë ortodokse. Pra në qofë se më do duaj dhe vlerëzit e mi më të vegjen, kjo është e detyrueshme për një apostull të Zotit. Si shtam, episkop, prif, teolog, katekist, në të kundërtën a ishtë një gënjeshtar dhe apostull i rem, asus si shta dhe apostulli, Joani në letrën e ti. Në qofë se një do Perëndin dhe uren vëllan e ti, a i është gënjeshtar dhe këtë porosi keni për e ti, a i që do Perëndin të do dhe vëllajnë e ti. Shëmp, pajis agjoriti, një shenjë dikove tona, tregon për një vekim se si në ferë, pa shumë peshkop të cilët mbanin patericat e tyre pra shkopin episkopal si heshta. Pra Zoti ja ka dhënë atë shkop në mënyrë figurative që të ruaj delet, jo të godas delet, por varet se si ti e merë atë pushtet. Do me thënë, e merë nga dashuria, a e merë nga egoizmi, ose për karierë, ose për sundim. Pa tjetër, që një ditë Zoti do kërkojë llogari. Dhe prandaj dhe Shën Kozmaj thotë, mos i gjykoni klerikët, këtu e ka fjalën për episkopët, për prifterin, sepse Zoti do t'i gjykojë me shkop hekuri. Pra Zoti ka një gjykim të veçantë për episkopët dhe prifterin për klerikët, sepse atyre u dha shumë, po i duhet kërkohet edhe shumë. Kjo tregon se këta e kanë pra këta lloj barin, të cilët kanë keq përdorur pushtetin baritor jo për të shërbyer, për të kullortur dhe mbrojtur qingjet dhe delet shpirtërore të Zotit, po për të sunduar si despot, ashtu si bëjnë pushtetarët laik. Shikoni se çfarë neve na thuhet, o Shën Petro apostull, prej peshkatari, kur e njohë Zotin Krist, sigur të kishës të emëroj, kyçet e qedit i dorëzoj, dhe të parajsës në krye të ëngjëve. Kështu i këndon kishën ortodokse apostull Petrus, i cili, si shdim, a ishte në fillim një peshkatari thjesht, por Zoti e bëri peshkatar njerëz, e bëri një apostull dhe një krye apostull, sepse pavarësisht karakterit të ti, si them kontradiktor, por a i e besonte dhe e deshte Zotin më shumë se gjitha apostullët tjerë, prandaj dhe Zoti ja pranoi pendimin, me përurësi dhe vendosi prapë si krye apostull dhe ai e dëshmoj këtë me jetën e ti martirike në fund. Por letë flasim për tjetër protokorifeon të pari në apostull, apostull Pavli. Apostull Pavli, kolosi i krishterimit, i pari pas njëshit, pra pas krishtit, duke i quajtur goja krishtit i lindur prej prindërve judei të shquar dhe shprestar në tarës të kilikist në u klindje të azisë vogër. Në lidhje me origjinën e tij ai shprehet rreth preva të 8-ën ditë jam nga kombi i Izraelit nga fisi i Benjaminit, hebrej nga hebrej sipas ligjit farise. Emri i tij ishte në fillim Saul ose Savlos, hebraisht që do thot i kërkuar nga Perëndia, por i njohur në perandori romake me emrin latin Paul, ose Pavli, që do thot i vogël sepse ai thoshte për veten e vet, un jam më i vogli i apostullëve. Kështu që i mbeti nofka Pavli, Pavli, i vogli, prandaj nga Saul, ne e thrasim atë Pavli. A i shkonte në shkollën e sinagogës, më vonë studioj të mësusit e ligjit Gamalili dhe përgatiti të bëjë rabin, ishte shumë fanatik në fen judaike dhe persekutonte pa mëshirë rrugën e krishterë. A i mori pjesë në vrasjen e kryediakonit Stefan, ashtu si në thuet të veprat e apostëve, por ata duke lëshuar britma të forta, i zunë veshët dhe gjithë tokë usullën mbi të, pra mbi Stefanin, dhe si e nxorën jashtë nga qyteti e vranë me gurë. Dëshmimtarët i vënë rrobat e tyre në këmbët e një djaloshi që quhej Saul,
Por Sauli kishte miratuar vrasin e tij. Këtu na tregon zelotin e Saulit si një jude fanatik, duke menduar se të krishterët janë heretik dhe po prishin ligjin e Mojsiut dhe fen judaike. Madje, në zedin e tij, si një i ri, si qanë të ri, që thjesht vrapojnë për nuk mendojnë shumë, a i kërkon dhe një autorizim nga sinedri të përndishtë të krishterët jashtë kufive të Palestinës, të cilë kishë ngritur dhe kishat e tyre lokale. Sauli kërkon të shkatron dhe kishën dhe hynë të shtëpi më shtëpi, merte me veta burra dhe gra dhe i fuste në buk, në thuhet e libri veprave të apostëve. Përkthimin e Saulit në krishterë në tregon përsëri libri veprave të apostëve. Por Sauli, duke shfryr ende kërcënime dhe kërdi kundër dishepeve Zotit, shkoi te krye prifti dhe kërkoi nga ai letra për sinagogat e Damaskut me qëllim që po të gjente ndonjë i thar të udhës, dhe këta e ka fjalën udhën e krishterë, burra e gratë si të lidhur në Jeruzalem. Po ndodhi ndërsa po udhtonte dhe po i afrohej Damaskut, befas rreti rrethive të tij një ditë nga qielli dhe si u rrëzua për tokë dëgjoi një zë që i thoshte: "Saul, Saul, pse më përndjek?" Dhe ai tha: "Kush je, o Zot?" Dhe Zoti tha: "Unë jam Jesui që ti e përndjek. Është e rëndë për ty të godasur me shkelma kundër gjëmbave." Dhe ai duke u dridhur dhe i shtangur tha: "O Zot, çfarë do ti të bëj unë?" Dhe Zoti tha: "Ço dhe hyj në qytet dhe do thuhet çfarë duhet bësh." Dhe burra që ulltoni me të vetëm pagoi sepse dëgjoni zërin, por nuk shikoni njeri. Dhe Sauli u ngrit nga toka, por nuk i qeli syt, nuk shinte asnjëri. Atëherë morën për dorë dhe dërguan Damask, dhe 3 ditë nuk shinte as ëndri as piu. Damask ishte një dishepull me emrin Anania dhe Zoti tha në begim: "Anania." Dhe ai tha, u përgjigj: "Ja ku jam, Zot." Dhe Zoti i tha: "Çohu dhe shko në rrugën e quajtur e drejtë dhe kërko në shtëpinë e Judës një ngatar si me emrin Saul, se ja ai po lutet." Dhe ka parë një vegim një burr me emrin Anania që hyri dhe vuri duart që të shikoj përsëri. Atëherë Anania u përgjigj: "O Zot, nga shumë veta kam dëgjuar për këtë njeri sa të këqija u ka bërë shenjtorëve të tu në Jeruzalem, dhe këtu ka autoritet nga kryepriftërinë të lidh gjithë ata që thrasin emrin tënd." Por Zoti i tha: "Shko, sepse ai është vegla që un kam zgjedhur për të mbajtur emrin tim përpara kombeve dhe mbretërve dhe bijve të Izraelit, sepse duhet i tregoj atij se sa shumë duhet vuaj për emrin tim." Atëherë Anania shkoi dhe hyri në atë shtëpi, dhe duke vënë duart mbi të tha: "Saul, vëlla, Zoti më dërgoi, Isui që është shfaqur në rrugur kur ishte duke ardhur që të shikosh përsëri dhe të mbushesh me frymë të shenjtë." Dhe menjëherë i ran nga sytë si luspa dhe menjëherë erdhi drita syve dhe si u ngrit u pagëzua. Dhe mbasi mori ushqim, ai u forcua. Dhe Sauli qëndroi disa ditë me dishepujt në Damask. Të na thot libri veprave të apostujve për kthimin e Saulit nga një fanatik ekstremist judaik, ai u bë një krishter, jo vetëm një krishter, po u bë një apostull i Krishtit. Konvertimi i Saulit nga një jude fanatik, thamë, në një të krishter devotshëm konsistonte në atë që Zoti i përcaktoi atij një qëllim të qartë, duke detyruar këtë përndjekës ti në nështrohet kishës që ai i kishte shkaktuar dhimbje. Sauli kuptoi se çfarë do që kishte bërë kundër kishës, ai kishte bërë kundër Zotit, sepse Zoti dhe kisha i një. Disa krishterë modern, protestant, ndaj, si them, që janë kundështar me traditën, mendojnë se ata mund t'i afrohen Perëndis me Krishtin vetëm dhe jo nga religjoni i organizuar pra nga kisha katolike, apostolike, ortodokse, që është një dhe vetëmja kishë. Por Zoti nuk e lejoj Saulun të ushqej nga iluzionet të tila. Kështu Sauli nuk do t'jetë kur në gjendje të thotë që u afruat tek Perëndia nga Krishti dhe jo nga kisha organizuar. Në të vërtet, pasi Jesui e identifikoi veten tek Sauli, ai nuk i tha asnjë udhëzim të mëtejshëm, pra nuk i dha një detyrë drejt për drejt. Kur Sauli e pyeti atë: "Zot, çfarë dëshiron që unë të bëj?" Jesui e dërgoi atë të kërkonte të njëjtën gjë tek kisha: "Çoo dhe hyr në qytet dhe do të thuhet çfarë duhet bësh." Ko pra tek kisha. Duhet thënë se apostulli Pavli pikërisht në çastin e kthimit nuk i lejua të bashkëpunonte me Jesuin vetëm për veten. Vetëm për vetëm. Kontura dhe forma e pendimit të tij duhet të përcaktohet nga një religjon i organizuar, domethënë nga kisha apostolike. Pavli nuk kishte marrëdhënie me Jesuin si Zot dhe Shpëtimtar vetëm nëpërmjet bindjes në doktrinën, disiplinën, adhurimin sakramental dhe të jetës së përbashkët të kishës. Pra, Sauli, i cili u thirr drejt për drejt nga Krishti, nuk ruajti një marrëdhënie personale me Krishtin.
por ai u bashkua me Krishtin nëpërmjet mistereve të kishës. Ai nuk mund të kishte një marrëdhënie thënë personale me Krishtin me termat e veta i ndar nga kisha. Ai ishte detyruar më tepër i përulur për të nështruar zemrën dhe ndërgjegjen e tij nën autoritetin nor të ngarkuar në kishë, në trupin e Krishtit që ai e kishte persekutuar deri tani. Mëkatet e Pavlit nuk u hoqën ose të Saulit, nuk u hoqën thjesht duke kërkuar Jesuit të hyjë në zemrën e tij, siç thonë shpesh protestantët. Nuk ka asgjë në tekstin biblik që të sugjeroj një gjë të tillë për Saulin rrugës për në Damask. Në të kundër të mëkatet të Saulit u hoqën tutje nga nështrimi i matur tek disiplina sakramentale misterore e kishës, pra kur ai u pagëzua. Dishepulli Anania e thotë, qohu dhe i pagëzuar dhe i larë nga mëkatet e tua duke thirrur emrin e Zotit ashtu si Zoti urdhëroi. Ai i cili beson dhe është i pagëzuar në emër të Atit, birit e shpirtit të shenjtë, do të shpëtoj. Pra, Sauli më vonë, si tam u quaj Pavël, ishte detyruar t'i përmbaj me vendosmëri të njëjtës procedurë si çdo besimtar tjetër. Urdhër i shpallur publikisht nga apostulli Petru në ditën e Pentekostis. Pendohuni dhe secili prej jush let pagëzohet në emër të Jezu Krishtit për faljen e mëkateve. Pavlit ju falë mëkatet në të njëjtën mënyrë siç ju kërkua dhe çdo kujt tjetër, duke bashkuar organizatës së vetme perëndi njerëzore në botë që ka autoritetin të falë mëkatet, pra kishës apostolike, ashtu si Zoti ju tha apostolëve. Kujt i falni mëkatet do t'ia falu, kujt do t'ia mbani do t'ia mbajtur. Apostull Pavli e kuptoi rëndësinë e madhe të kishës si një organ i Shpirtit të Shenjtë. Prandaj a i shkruan apostull Timotheut nxënësit të ti, që kisha e përëndisë gjallë që shtylla dhe mbështetja e së vërtetës. Pavli nuk ishte dini për ndonjë krishterim jo institucional, a i nuk ishte i familiarizuar me asnjë krisht tjetër përveç krishtit të kishës apostolike, që është trupi i krishtit dhe a i është kreu i saj, ashtu si thot edhe tek Kolosianët. Krishti është kreu i trupit, pra i kishës. Të 12 apostull u zgjodhën nga Jesui gjatë jetës toksore, por apostull Sauli dhe Pavli më vonë u zgjodhën nga Krishti një gjallur dhe i lavdëruar. Për më shumë, apostullit quheshin ata që kishin parë Zotin dhe kishin qëndruar me të gjatë gjithë jetës së tij toksore. Edhe Matia, që zëvendësoi tradhtarin Juda, i plotësonte këto kritere kur u zgjodh me short tek rrethi i 12-ve. Megjithatë, përse i Pavli është një apostull dhe i pari ndër apostujt me apostull Petrun, për shkak të zellit të punës së tij, sepse pavarësisht se nuk e pa Krishtin në jetën toksore, ai u thirr nga Zoti Krisht kur ishte i lavdëruar, i cili tha: "Të kam zgjedhur dritë për kombet që ti jesh ti për shpëtimin deri në anët e dheut." Pra këtu na del një tjetër mësim, se kisha apostolike nuk drejtohet vetëm nga apostull Petro, siç pretendon kisha romano-katolike, duhet të quajtur Petron si zëvendës të Krishtit, vikarin e Krishtit, as dhe vetë nga 12 apostull që kishin një pushtet të barabartë me Petron, por nga vetë Zoti Krisht, që është i pranishëm në kishën e tij me anë të Shpirtit të Shenjtë dhe ai gjithmonë thret apostull për t'i shërbyer atij dhe kishës së tij. Apostull Pavli u nështrua kishës dhe thirrja e tij është ti për apostullim u pranua nga apostujt e kishës, ashtu si na thuhet dhe në letrën e drejtuar Galatasve. Madje se mua mu besua unë gjithi për të parë rreth prerët, kurse Petros për rreth prerët duke njohur hirin që mu dha. Jakovi, Kefa dhe Joani, të cilët i konsideroni si shtylla, më dhanë mua dhe Varnabës të djathën e tyre si shenjë shoqërimi që të shkonim ndër jo e brend dhe ata ndër të rreth prerët. Pra shikoni se si apostujt, të cilët ishin shtiruar nga egoja tyre, duke menduar në fillim sikur ata e kishin hirin, sepse dhe administronin vetëm ata, mbani mend një moment kur apostulli i than Krishtit që pam njëri që largon djallin në emrin tënd, po ne ndaluam, dhe Krishti tha pse ndaloni? Ai që është me ne nuk është kundër nesh. Kështu që Krishti mësoi apostullit që nuk jeni ju që ata që kufizoni hirin, nuk jeni ju ata që si them e keni juve përversimin e hirit. Ju është dhënë ta menaxhoni, ta administroni, por shtjetër kush që e dërgon hirin dhe ati dërgon hirin e shpirtit shenjtë me anë të birit dhe biri, Zoti Jezu Krisht është
themeli i kishës, është guri i qoshes i këti themeli, dhe aq më tepër, ai është i pazëvendësueshëm. Krishti tha, unë do të jem me ju deri në fund botës. Pra, asnjë pretendim që thuhet se dikush nga apostujt, apostull Petro ose apostull Pavli, si të parët apostujve, mund të zëvendësonin Krishtin apo kishën. Krishti dhe kisha nuk zëvendësohen. Prandaj, këto duhet jenë të qarta dhe kjo është doktrina e kishës sonë katholike, apostolike, ortodokse. Pavli mori të drejtën e shtrirës së duarve nga ata që ishin të njohur si zotrus të shpirtit shenjtë dhe i dha metodat e tij apostullimit të kishës që ishte mbledhur në Jeruzalem. Por ai kur nuk pranoi që tendenca e tij të ishte një farë mënyre inferiore me tendencat e tjera normale të apostujve të tjerë, apo që njohuritë e tij për Krishtin meqenëse ishin shpirtërore, të marrë nga hiri ishin më pak se njohuria që kishin marrë apostujt para Krishtit, të marrë nga goja Krishtit, apo sa ai duhet të sakrifikonte opinionet e tij përpara pamjes autoritare të apostujve, ashtu si na thuhet në letrën e Galatasëve, ku erdhi Petro në Antioki, unë e qortova në sy sepse ishte për të qortuar. Tham që apostulli Pavli nuk ishte në rrethin e 12 apostujve, por ai u zgjodh drejt për drejt nga Krishti. Dhe kjo nuk e bënte më të vogël si apostull. Prandaj, edhe ata që zgjidhen gjatë kohëve, gjatë shekujve deri në fund nga Krishti për të bërë apostullin dhe bëhen pjesë e kishës apostolike dhe marrin hirin apostolik, pra janë episkop, priftrin, po ashtu edhe marrin hirin për të mësuar si teolog katekist, edhe këta kanë të njëjtin autoritet. Pra, siç e kishin apostujt që menaxhonin hirin në shërbesa priftërore dhe në predikim, kështu e kanë dhe të tjerë njerëz po të njëjtin hir për të vazhduar veprën apostolike. Prandaj dhe kjo quhet vazhdimsi apostolike në kishën ortodokse, e cila asnjëherë që nga viti 33 mbas Krisht në ditën e Pentekostisë deri tani dhe deri në fund nuk është shkëputur siç e shikojmë në devijime të tjera që kanë sjellë kisha heterodokse si në Perëndim, por edhe në lindje. Thirrja e apostullit Pavlit u pranua dhe u menaxhua nga kisha apostolike. Kështu që askush nuk mund të pretendoj që ka një thirrje të veçantë nga Zoti për apostollim dhe të jetë ndarë nga kisha, siç fatkeqësisht e shikojmë ndek heretikët heterodoksët, të cilët pretenduan se ata kishin një marrëdhënie të veçantë me Zotin dhe nuk kishin punë me kishën dhe krijuan ato grupimet e tyre. Kisha jonë ortodokse është një kishë apostolike dhe ky hir apostolik transmetohet me vënien e duarve në misterin e Hieratonisë dhe ata për ata që janë të thirrur për hir apostolli. Prandaj gjendet një sintezë midis apostull Pavlit dhe apostull Petrus, si dy krah apostull që u thirrën nga Zoti Jezu Krisht kur ishte trupërisht në tokë dhe kur Krishti ishte i ngjallur dhe lavdëruar në qiell. Që të dy apostujt spikatin nga gjithë apostujt në besë dhe në vepra dhe dashuri të madhe për Jezuin. Pra ata spikatin nga të gjithë apostujt e tjerë. Kisha ortodokse këndon: si të lavdërojmë sot Shën Petron dhe Shën Pavlin? Njëri ishte i pari dhe tjetri ishte Zoti, pra tok i lusim që të dy. Dhe tradita e kishte na thotë që apostull Petro dhe apostull Pavli të dy e vërtetuan se jo vetëm besuan dhe shërbyen Krishtit, por ata e deshën deri në fund edhe me jetën e tyre, duke mos kursyer as jetën e tyre. Dim që apostull Petro u arrestua në kohën e Neronit, po ashtu dhe apostull Pavli. Apostull Petro u dënua që të kryzoi si mësuesi i tij në kodrën e Vatikanit, por apostull Petro në momentin që po kryzoni tha mos po kryzoni me kokë lart, sepse me kokë lart u kryzua mësuesi im Krishti që të ishte lart më shikonte mua poshtë, të më ngritë lart, po mua më kryzoni me kokë poshtë që të shikoja të lart dhe ai të më marr mua. Kështu që e kryzuan me kokë poshtë në kodrën e Vatikanit, kurse apostull Pavlin, me që ishte një shtetas romak, ishte në shtetësi romake dhe nuk lejoj tortura, kryzimi, atëre e vran me prerje koke. Të dy kryaposut përfunduan si martir të Krishtit dhe tradita e kishës e ka bashkuar kujtimin e tyre në një ditë në datën 29 qershor, ku ne kujtojmë ta dy kryaposut protokorifejit të parët aposut Petro dhe Pavlin dhe në datën 30 qershor, si shtamë në fillim të bisedës son, kujtojmë të gjithë apostull. Për shumë vjet kryeapostull Shën Pjetër e Shën Pavlin, ta gëzojnë emrin ata që mbajnë emrat e tyre dy kryeapostullëve, por edhe të gjithë apostullëve të tjerë. Amin. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, por të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.